Federata e klubit Otrant Olimpik ka vendosur t'i besoj drejtimin e ekipit kryetrajnerit të ri Xhemal Kaplanbegu. Pas mbledhjes së fundit të drejtuesve të klubit, u konfirmua rikthimi i tij në stolin e skuadrës, një vendim që pritet të sjellë stabilitet dhe ambicie të reja për ekipin. Xhemal Kaplanbegu nuk është një emër i panjohur për klubin dhe tifozët. Ai ka qenë një ish futbollist i shquar i Federatës së klubit Otrant Olimpik dhe më pas një trajner që ka lënë gjurmë në historinë e klubit. Në drejtimin e tij, skuadra arriti të sigurojë një vend në divizionin e dytë në sezonin 2021 dhe 2022 dhe garoi me sukses edhe në fazën e play-off për pjesëmarrje në ligën e parë, ku përballë kishte një kundërshtar të fortë si Rudar Plevla. Bashkë me Kaplanbegun, si asistenti i tij është emëruar Metod Ivanović, një tjetër figurë e njohur e klubit, i cili ka bërë një punë të jashtëzakonshme me ekipet e moshave, veçanërisht me kadetët e klubit, të cilët sot garojnë me sukses në ligën e dytë të kadetëve të Malit të Zi. Për mua është një kënaqësi e veçantë që rikthehem përsëri si kryetrajneri i Otrant Olimpikut. Posaçërisht pasi që Otrant Olimpiku garon në ligën e parë të Malit të Zi, një kohësisht është edhe obligim mjaft i madh, domethënë pasi që gjendemi në një pozitë pa lakmueshme dhe lufta për mbijetesë do të jetë mjaft e vështirë, por nuk do të dorëzohemi, do të japim maksimumin në çdo ndeshje. Po dihet domethënë objektivi kryesor është ai i cili ishte edhe më përpara. Dhe me thënë që të mos t'jemi i fundit në tabel, të mund të parakalojmë atë vendin e fundit dhe të shpëtojmë mbijetesën nga play-offi. Si e vlerësoni gjendjen aktuale të skuadrës dhe klubit tuaj? Po gjendja e skuadrës, gjendja e lojtarëve është e mirë, dhe me thënë edhe ato lëndime që i kena pas të ditë e fundit në kontakt me lojtarë me stërvitjen e nesërme do të jenë të gjithë lojtarët në dispozicion. Situata ndoshta psiqike të lojtarët nuk është ajo më e mira, por do të mundohemi me stafin që të punojmë nga ana edhe psikologjike, që të ringrisim moralin pasi që vinë pas 2 humbjeve radhazi. Shpresojmë pasi që kemi deri tek ndeshja e parë e kampionatit kemi 10 ditë, shpresojmë që do të i përgatisim si nga ana psiqike, ashtu edhe nga ana fizike edhe tekniko-taktike. Si e vlerësoni gjendjen aktuale të skuadrës? Po siç thash, skuadra është në gjendje të mirë, ndoshta nga aspekti psikologjik kemi pak ndoshta më shumë probleme, mirë po nga pasi që siç dihet kur rezultatet nuk i ke të mira, atëherë edhe ngarkesa psiqike e bën të vetën. Mirë po shpresoj me bisedë me lojtar, me punë në fushë, shpresojmë që deri tek shtundja e ardhshme, shpresojmë që lojtarët të ringrisim dhe që ato të jenë siç duhet për ndeshjen e parë të kampionatit. Çfarë ndryshimesh apo përmirësimesh planifikoni ju tashmë si kryetrajner të sillni në këtë klub? Po me siguri do të kena metodat e punës ndoshta pak më ndryshe, mirë po atë stërvitje do të jenë çdo ditë pas dite, dhe në bazë të stërvitjes, në bazë të performancës lojtarëve që do tregojnë në fushë, do të mundohemi që të bëjmë përzgjedhjen më të mirë, 11-shën e parë më të mirë që t'i kundërvjet lojës, domethënë të ardhshme. Domethënë do të cekur edhe kundërshtarin, kemi të bëjmë me kundërshtar i cili është mjaft i fortë në shtëpi, do të kemi parasysh edhe fushën, e cila atje është një fushë jo dhe aq e mirë, domethënë do të përzgjedhur ekipi 11-shi i parë i cili do të i përgjigjet edhe kushteve edhe kundërshtarit. Kemi të bëjmë me një kundërshtar thash kompakt, shumë të fortë, mirë po edhe ne do të analizojmë ku i kanë pikat e dobta edhe që ti mund të shfrytëzojmë ato pikët e dobta të tyre që ne të mund të arrijmë rezultat pozitiv. Si është bashkëpunimi juaj me skuadra të tjera? Bashkëpunimi është i mirë me skuadra të tjera, mirë po të gjithë skuadrat shikojnë veten, domethënë mundohen që të marrin edhe ato shikojnë interesin e vet personal, ashtu siç edhe ne shikojmë interesin ton personal.
Do të mundohemi, misioni nuk është as pak I lehtë, mirë po kemi 11 ndeshje, secila ndeshje këtu ka rëndësinë e vet. Mirë po ne do të shkojmë ndeshje pas ndeshje, orari shumë I ngjeshur, çdo të luhet çdo 3 ditë luhet ndeshja. Do të ketë rotacione, do të mundohemi, do të mundohemi që nga secili lojtar të nxjerrim atë maksimumin, sepse secili lojtar është I rëndësishëm për ne. Si do të përgatitet ekipi për të synuar suksesin në ligën e parë? Po duhet të përgatitet ndeshje pas ndeshje. Nuk mund të mendojmë për ndeshjen që do të vi pas një muaji, po do të mendojmë vetëm për ndeshjen e cila do të vi ditën e shtunë, javën që do të vi atje, jo këtë javë e kemi pushim, për shkak se luajmë ndeshjen e reprezentacionit, mirë po duhet menduar ndeshje pas ndeshje. Pastaj, secila ndeshje do të analizohen ndeshjet e jona ku kemi bërë gabime, ato gabime ti përmirësojmë në stërvitje dhe ti analizojmë ndeshjet e kundërshtare dhe ti godisim kundërshtarin ku I ka pikat më të dobta. Përsëris, e rëndësishme është që secili lojtar ta ndi Otrantin si klubin e vet dhe secili lojtar të na jap atomin e fundit në fushë. Nëse arrim që të ndikojmë tek atë lojtarët, mendoj që ky realizimi I qëllimeve tona, realizimi I objektiveve tona do të bëhet realitet. Objektivi kryesor I kryetrajnerit dhe stafit të tij do të jetë përmirësimi I performancës së skuadrës dhe sigurimi I mbijetesës në nivelet elitare të futbollit malazes. Me një përkushtim maksimal, ato synojnë të krijojnë një ekip konkurrues dhe të sjellin rezultate pozitive për Federatën e klubit Otrant Olimpik. Klubi u bën thirrje tifozëve të mbështesin ekipin në këtë rrugtim të ri dhe të jenë pjesë e çdo suksesi që do të vijë